Përshëndetje. Ditë e bukur, si çdo ditë. Sot do të them ja dy fjalë për punën e qelizave të trupit. Të kafshëve njerëzve janë gjitha njësoj, por le të flasim për qelizat e trupit të njeriut, të cilat shkencërisht është gjetur që çdo 7 vjet qelizat janë zëvendësuar me qelizat të tjera. Në fjalë, këto që kemi, në fjalë, trupi që kemi ne sot, gradualisht, ftesin sa qeliza e zëvendin të tjera, dhe sa ti ku dëmtojnë shumë që nuk rigjenerohen, nuk atje qëndrojnë dhe ndodhin këto që themi në sëmundje ose gjëra të tilla. Po, ajo që ka si fjalë, trupi që ne kemi sot, me të gjitha, qoftë me organe, me çdo gjë, edhe organet e qeliza janë të bëra. Truri e të gjitha. Ato çka ne kemi sot që identifikojmë si trup, me të gjitha pjesët e veta, mbas 7 vjetësh, ky nuk është më i njëjti. Nuk është i përbërë nga njëjta qeliza që është sot. Duke ditur këtë, mos vallë, po të fillojmë të ndryshojmë mënyrën e të ushqyerit. Ta ndrojmë mënyrën e të ushqyerit ata që nuk janë të kënaqur me me shëndetin e trupit vet. Të fillojnë të mendojnë të ushqejnë komplet ndryshe dhe nga sot, mbas 7 vjetësh, me këtë ndryshim që po ta mbajnë të qëndrojnë, kam për të parë se nëse kanë disa sëmundje sot në trup, ato do të eliminojnë vetvetiu, se qelizat do rigjenerohen, do në fund të 7 vite janë të reja. Dhe ne po t'i mbajmë me fjalë, t'i ushqejmë me gjërat e dura, me gjërat në ushqimet e sa më të pastra, pa kimikate, gjërat të tilla dhe gjërat e shëndetshme. Atëherë sipas kësaj që shkenca na ka treguar na thotë, me fjalë, është e mundur që mbas 7 vjetëve ne të kemi një trup shumë të shëndetshëm, mos them edhe perfekt shëndetshëm, nëse neve kujdesemi ashtu siç duhet dhe japim ato gjëra që duhen dhe pa e tepruar. Me fjalë, mrekullirat janë para syve tonë, vetëm të t'i shohim dhe t'i vëmë në praktik. Ka më mirë se kjo? Duke ditur dhe këtë, shikoni i fluturake këtë. Duke ditur këtë, do të thotë kjo që në qoftë se ne trupin e mbajmë mirë, fjalë qelizat rigjenerohen dhe nuk dëmtohen nga të shliquhet e sëmundje sepse ne e mbajmë mirë. Kjo do të thotë çdo 7 vjet ne kemi një trup të ri dhe është e mundur që të qëndrojë gjithmonë të ri. Mos ato shenja që themin e plake që atë në fjalë fillojnë dhe eliminohen. Nuk e di. Unë jam i sigurt që po, kjo është e mundur, por doja të dija dhe mendimin tuaj. Dhe mos harroni ta punoni kanalin, ju lutem ju që se keni punuar akoma dhe shtypni atë kishin nga sipër se nuk u gjen gjë. Faleminderit shumë dhe ditën e mbar.